Tani, flasim për ndryshime strukturore. Ne nuk kemi këtu për të mbrojtë as individ caktuar, as për të sulmuar individ caktuar, brenda rradhëve të policisë, as ka nevojë sot Bebi Bushati për ta mbrojtë askush, pasi është një oficer i nderuar kur ka drejtuar policinë në Shkodrës, dhe ai duhet kishte dhënë vetë dorëheqjen për atë që tha tani, sepse është nga Shkodra dhe në gjithë studimet e bëra në 25 vite, si nga studiues vendas, por dhe ndërkombëtar, organizatat kriminale të Shkodrës njihen për ashpërsinë e tyre, çka do thotë se ata ta marrin personale dhe zoti Bushati do të bënte një detyrën e drejtorit shumë mirë në një qark tjetër, po jo në Shkodër për shkak se është i zonës. Dhe për sa i përket emrave, po flasim për ndryshime strukturore të kërkuara më përpara që policia, ministria e brendshme sot e shef qëndësishme që duhen bërë, sepse në Shkodër ti s'kishe oficer policie, s'kishe numrin e nevojshëm. Hajde, heqim bebiun, flasim për oficer, numri i efektiveve të policisë kriminale. Sa ishte, merreshe nën drejtori apo shefi i komisariatit me zbardhje kamrash sigurie, tash ka e kuptuar ku ka bajt historia e zbardhjes këtyre krimeve dhe tjetra. Pjesa e se politikës. Këtu s'po merret, megjithse politika shkon, siç e tha tani, nuk kemi asnjë nismë ligjore, se po flasim për nismë ligjore, ta institucionalizojmë këtë gjë. Një bëhet një komision parlamentar antimafia për gjithë qytetet problematike ku të kapen dhe të dokumentohen si pjesë e organizatave kriminale nga prokuroria krimeve të rënda. Pse e mban sot dosjen? Pse e mban dosjen sot prokuroria krimeve të rënda të 7 vrasjeve të Shkodrës dhe pse nuk nxjerr urdhër arresti mbi bazën e disa përgjimeve që janë sot në këtë dosje? Për disa nga këto vrasje të ndodhura në 2018. Ka përgjime, mund të lëviste dhe mund të shkonim në parandalimin e hakmarjes më teshme. Se sot ku jemi, e thamë dhe më përpara, vetëm numrojmë viktimat dhe vetëm kapim, si që ka për rasti 13 janarit, vetëm ekzekutorët ata apo ndimësit. Sepse nuk ka më minuta, duhet ndalim fare pak të Elbasani dhe të kë Vlora, zoti Hodaj, çfarë po ndodh në Elbasan së pari, se diçka patën një blindim nga ana e forcave të rendit, ndërkohë që në Vlorë është bërë thuajse e zakonshme ajo pjesa e shpërthimit makinave, dje patëm edhe kallopin e tritolit mes rrugës? Unë nuk di detajet e time si shtash, pasi nuk është pjesë e punës time, po besoj që edhe po të dija në një gjë nuk është se do doja të ndaja në studio. Besoj që është në kuadër të ndonjë hetimi dhe për të përndaj angazhonet e gjitha të forcat. Historia ka treguar që në Shqipëri ka disa probleme në lidhje me sigurinë në këto qytete dhe ka disa hetime që po vazhdojnë paralelisht që prej një viti e diçka. Për të kthyer një gjë që doja ta thoja në lidhje me atë që tha zoti Koka pak më përpara. Kujtojmë, zvendësimi bëhet për t'i dhënë një impuls, siç e thash. Po kujtojmë që bëhet fjalë po për të njëjtën polici lokale dhe po për ata drejtues, të cilët me shumë sukses mbështetën edhe operacionin e shtatorit dhe atë të fundit tetor, që ishin dy operacione të mëdha që u zhvilluan edhe pjesërisht në Shkodër. Për sa i përket numrit, kjo është një gjë që ka të drejtë zoti Koka, sepse mungojnë agjentët e policisë kriminale. Po pse mungojnë? Sepse me strukturën e policisë shtetit duhet arrihet një grad të caktuar në mënyrë që të bësh pjesë e policisë kriminale. Kjo për fat keq, Akademia e Policisë ka qenë mbyllur deri në vitin 2015 dhe brezi i parë i oficerëve të policisë kriminale ka marrë diplomën këtë vit, sepse ata ndjekin një kurs 3 vjeçar që të marrin edhe gradën për kacën për të punuar. Pra, kjo është një mangësi strukturale, mungesa e njerëzve të policisë kriminale, që është si pasojë atij vendimit të çuditshëm, të habitshëm, po edhe të palogjikshëm për ta shkrirë Akademinë e Policisë për ta reduktuar në një qendër trajnimi policor. Zoti Hodaj, nëse më lejoni, mund të merrnit në drejtorinë e përgjithshme të policisë efektiv dhe specialist për vitin 2018, se keni 200 efektiv atje me grada nga nën komisar deri tek drejtuesi i parë, që vetëm merr me burokraci, ju e dini më mirë se unë. Po, për 2018-ën, se ju e pranoni situatën. Tre veta ti kishit marrë, mos kishit marrë më shumë, po specialist. Një tentativë tjetër për t'i bërë, për të eliminuar në pak efektet e kësaj e këti absurditeti që ndodhi me shkrirjen e akademisë, ishte edhe nisma e fundit që u hapën 150 vende për ata që kanë mbaruar edhe masterin në studime në juridik, ekonomik, financë apo IT, dhe të cilët kanë filluar tashmë kursin dhe për 6-7 muaj do të jenë edhe ata nën komisar, pra agent policisë kriminale. Për 6-7 muaj të presin. Urdhro? Për 6-7 muaj të presin. Jo,
Vendet bosh, vazhdoj. Ju thash që brezi i parë sapo është diplomuar dhe ka filluar dhe është shpërndar. Në këtë vitin që vjen, në 2019, është brezi tjetër, sepse akademia funksionon çdo vit. Zoti Hoxha funksionon çdo 3 vjet. Kështu që avash, edhe kjo problem që u krijua nga një ndryshim strukturor në 2007, po ku do i merrni oficerët që do i çoni tani në Shkodër, se Niko Brahimaj ka bërë kërkesë për të marrë oficer policie nga drejtoria e përgjithshme dhe nga dy drejtori qendrore. Shiko, ka drejtoria e përgjithshme, ka efektiv, por që kanë detyra të caktuara që i bëjnë në do i çoni Shkodër pra për këtë situatë emergjente dhe për këtë podcast. Në situatën kur mund të jetë nevojshme transferimi i tyre mund të bëhet pa problem. Do varet nga drejtuesi i ri, i cili do të parashtrojë kërkesat dhe takon pastaj drejtorit policisë të vendosit.